U thirrsi mbledhje e jashtëzakonshme. Andaj, jo fort të zakonshme, ishin edhe veprimet që u bën kur kuvendaret e Prishtinës deshën të votojnë bugjetin për vitin 2021. Nga opozita u kërkua që bugjeti të mos votohej më njëherë, por të diskutohet me shefave të grupeve të asamblestëve e të rishikohen linjat bugjetore. E për këtë shkak, filluan përplasjet me kryetarit Shpend Ahmeti e asambleistit nga vetëvendosje Egzon Azemi. Por para se të dalë, Shpend Ahmeti i kërkon Azemit që të takohen jashtë. I ftoj shefat e grupeve ta ken në sallën numër 37. Limi i tij është që të bëhet konfrontim fizik, mirë po nuk e arriti. Nga kjo, Azemi thot që e shpëtuan kolegët pa dalën partije që nuk e lejuan të dalë jashtë. Edhe po delja nuk do të sulmoj asnjëherë, po arri mirë po një kryetari shpifës, një kryetari gënjeshtare, një kryetari frikacak, asesi se nuk do të mund të friksoshe. Por ndryshe thot kryetari Ahmeti, si pas ti, fajin për atët që ndodhi në kuvend dhe ka asambleisti Azemit që provokon e ofendon vazhdimisht, diri sa shton që nuk ishte për qëllim të rahat me askënd. Nuk vjen shpreja jo, i thash hajde deli jashtë po flasim, nuk vjen shpreja, mu rejone me na i kanë, po sa qërisht ju me e gëzunin. E në këtë debat, Ahmeti ja përmendi Azemit edhe një takim të tyre, ku asambleisti i kishte kërkuar ta kthej në punë një punëtor parkingu që si pas kryetarit është familjari ti. I thash interesant se në mëngjes po vjen të qajt me intervenca personale e këtu kishe po mshet parime. E për këtë, Azemi thot që do të apades kryetarin Shpend Ahmeti, pasi punëtorin me të cilin kanë të njëjtin mbiemër, nuk e ka asgjë. Do të apades, e nëse ka fakte, le t'i dërgoj edhe ai, dhe këto fakte besoj që shumë shpejt do të trajtohen edhe nga institucionet. Krejt kjo përplasje që nuk është e para midis Ahmetit e Azemit u dënua nga opozitarët. Shumë njerëzve ju mungon kultura elementare institucionale. Për brenda institucioneve duhet të mësohen të gjithë që të respektojnë njëri tjetën. Janë duke dalë të gjitha marifetet e të gjitha subjekteve politike, sidomos edhe personave që janë duke i bërë këto. Me gjitha të, bugjeti prej 85 milion eurove u miratuan me 26 vota për dhe 9 abstenime nga vetëvendosje e PDK. Në dikush këtanë, dikush në tanë i mbledhim.